Gjata akimit të Loridës dhe Remilit në studion e përputhën. Ida zbuloi se ata njihen më parë me njëri tjetrën. Ida tregoi se i kishte parë teksa ata ishin përshëndetur me njëri tjetrën gjatë audicioneve. Konkurentët pranuan se janë takuar para 10 vitesh, por ka qenë vetëm një takim i shkurtur në një sfilat. Ju të dy njeheni shumë mirë, po vazhdoni bëni sikur nuk njeheni dhe sikur nuk i dini emrat e njëri tjetrit. Tha Eda, çfarë të vërtetë ka në këtë histori, mbetet e presim. Çfarë ndodh në përputhjen sot me 22 shtator 2022?